Publikohet video si po mashtrohen bizneset. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka publikuar një video për mes të cilës tregon se si individ të caktuar mashtrojnë bizneset duke u prezantuar si punonjës tatimor. Nëpërmjet një video postimi në Facebook, ajo ka sqaruar se ka marrë të gjitha masat duke e referuar rastin e paraqitur në video në prokurorinë e Tiranës, ndërsa bën thirrje që të denoncohen gjarje të tilla. Në video është filmuar një prej rasteve të siguruara nga kamerat e biznesit, pamjet e të cilave tregojnë personi në fjalë, i cili është paraqitur si inspektor tatimesh.